Mi dal me këshu rrugën sot për drinjë që shpije, që sa makina kalon që lidhët me hos, sa në peshtrojnë, në 2004 majtë në ushtru një pjesë dhe jetë shpije të gjafav dijes dhe shmojt i s'një dëroku. Fozër e sot dhe shtunë s'pëpënojnë, a unala me vizitu një bujkë, që nga ty nuk lokna, po loknat ka nëra. 15 cent ka nëra, a? Po. Pi 7 cent dhe. A, va, pse ma rënë të? Për 2 javë. Për 2 javë, që farë shpimi të mirë kanë pasë? Ku kam i qu këto? Kam i qu në Prishtin në shtej, dhe këtë i bjën 10 cent diku. 10 cent, dhe më nafta është ka hinë aty. Shpenzimet. Ka lakë me të mire. Ta zgja dhe një përpite. Ja, një, një aftonë. 4 antarë, 5. Kemi me të pakic. Zgja dhe një matë fortë. Si vjetë vera mire u konë, kush ka pas prodhime, A dhe trangujt ishin roa? Po. Ishin roa trangujt. Në me shku ka bazari në Zerzës, që është farë pune. A vetë po pënona? Vetë, vetë. Aj, zoti ma. E ju pi ishtë si lashti, bo? Ja ku pi? Po në viri. Ku pi? Ku mina? Ja ka njës me bojtë, pojtë tash, ha? Po. Sa orë janë qëtu? Nja. 50. 50. 30. Si zdë përton lakë nga jashtë, bjenë shmimi. Ka një vitë që ishin jashtë. Te ka dhe në Ukrajinë ka ndërgu. Ta shpja marrë në Sërbisë. Ta shë Ukrajina Sërbijës. Që e është puna e biznisit. Ta Sërbija me Rusë më zotë i vrafë. Po e dhe marrë një lakë në tona. Vesh, ka ku ka shtu marrë këj qarkullim këtu? A po vinë prej hasit, a? Shumë po ka levizë, kjo do atë shtru, që e incizoj ma dhe herë pa shtru. Këtu do më thonë, që shë jemi në vitin 1990. Ku të shtrohet asfalt, dalin vitin 2023. 24, po. O, 24, në liberalizim. Poshtë është firma Dardania e Nazim Hotit, i cili i ka dy firma, një me pula të borë dhe atje, zakonisht, sot pushit ka pula vjose. Da shkojmë me a boj i vizitë. Ja, ku është firma. Po s'ka shqitje këtu, ku ka bo rami si përndima. Të në heshi. A, që sa kesh për lokë të njëtë. Unë e më si prishti të bukuri. Më si prishti të bukuri. Arrema të punu që i ka. Të mira! Ku kush ka pas kanë bo, a zoti madh. Të merë. Të merë, të merë, të merë. Pa, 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 pa. Kanalizimi pak a pak, nëse pa qenë vjavë me qu për hekra. Po të bërë, shqitja, kërkuse, kërkania. Ja dhe njërëzit kanë vërshu këto. Sa po shqitë të copa? 2 euro. 2 euro pa t'java mërë. Nëse këto kula ma në gjatë bojnë pula të shtëpis dikure edhe bindë me qelë zoj. Sa të bëjmë urë? Ma një 22. 22. A do mi preja, a do mi mojta? Se këto me najtë gjatë edhe bojnë pula të shpije se qelë dikure. Ja, ja, mi preja. O t'ja ki dashtë në tonë toa? Këtë më ullë. Ha, këtë më ullë. Ma me siguro mi që i përtimë? A, mi e shumë, valla, pëllë. Më dhe qëtë. Thank you.
Po, kemë prej Lubavecit hasë të arë me marë edhe ky. Se këtu nga donë drini vartë me hasë.